Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirdhëruesit. Paqja, mëshira, rahmeti, bereqeti dhe begatit e Allahut Dhul Gjelal qofshin mbi të gjithë ju. Të nderuar shikues, ju që na ndiqni nëpërmjet rrjeteve sociale dhe televizioneve lokale, takohemi sërish këtu në TV Ikre në ciklin e ligjëratave të Ramazanit, ku edhe sot trajtojmë tema rreth agjerimit me studente të ndryshme të Fakultetit të Shkencave Islame. Sot për të biseduar rreth agjerimit në aspektin fetar kemi të ftuar fitore misimin dhe agjerimit sipas aspektit shëndetësor kemi të ftuar Hafize Sara Sadiki, gjithashtu e diplomuar në Fakultetin e Infermierisë dhe njëkohësisht edhe studente në Fakultetin e Shkencave Islame. Mirë se erdhët, është kënaqësi ju kemi në emisionet tona. Mirë ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Atëherë kënaqësia është e jona. Fillimisht e nderuar fitore, ka mundësi të na flisni rreth agjerimit në aspektin fetar dhe urtësitë të cilat i nxjerrim nga ky muaj. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin wal akibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala rasulina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alaihi ejmain. Falënderimi dhe lavdërimi i takon Allahu Zotit të botëve. Atë e falenderojmë dhe prej tij mbrojtje kërkojmë. Kurse salatet dhe selamet ja përcjellim Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Gjeleshanuhu në një ajet kuranor thot: Ja ejuhalladhina amanu kutiba alejkumus siyamu kema kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Thot: o ju që besuat, agjerimi është bërë obligim sikurse që ishte obligim edhe atyre që ishin para jush, kështu që të bëheni të devotshëm. Një ibadet që e praktikuan popujt të mëparshëm për pastrimin e tyre shpirtëror dhe për të arritur kënaqësinë e Allahu Gjeleshanuhu ishte agjerimi. Duke u përqendruar në ajetin që e përmendëm më sipër, e kuptojmë se kulmi i këtij ibadetit është devotshmëria ndaj Allahu Gjeleshanuhu. Fillimisht duhet ta kemi të qartë se Allahu Gjeleshanuhu asnjëherë nuk e ngarkon robën e tij me një gjë më tepër se sa duhet dhe sa mund të bartë ai. Këtë e kemi argumentin ajetin kuranor ku Allahu Gjeleshanuhu thot: e kush e përjeton prej jush këtë muaj le ta agjeron, ndërsa kush është i sëmur ose në udhëtim le ta agjeroj aq ditë nga ditët e mëvonshme. Allahu me këtë dëshiron lehtësim për ju e nuk dëshiron vështirësi për ju. Në agjerim, sa i përket urtësive, në agjerim ka shumë urtësi të ndryshme. Agjerimi kultivon të njeriu virtytin e çelësisë shpirtërore, për arsye se njeriu kur agjeron, këtë e bën për hir të Allahu Gjeleshanuhu. Agjerimi njeriu t'ja rikujton Allahun fuqiplot. Mbi të gjitha, agjerimi është sprovë e mirë, morale, që e pastron njeriu nga veset e këqija dhe vendon te ai zakone të mira. Pra, agjerimi përpos asaj që ka karakter fetar dhe moral, ai ka edhe karakter human. Karakteri human, sepse besimtari në këtë muaj solidarizohet më tepër se kur. Besimtari, për shkak se e ndjen se si njerëzit janë të etur për një copë bukë ose për një pikë ujë, dhe nëpërmjet kësaj ai bëhet edhe më humanist. Pra, nga gjithë ajo që ne e përmendëm dhe thamë se nga kulmi i këtij ibadetit ishte devotshmëria ndaj Allahu Gjeleshanuhu, dhe përmes agjerimit neve na sprovohet edhe sinqeriteti jon. Se si ne mund të arrijmë këtë qëllim hyjnor, më poshtë do të përmend disa këshilla që inshallah do të na ndihmojnë në këtë aspekt. E para si këshill është sinqeriteti. Sinqeriteti në agjerim ka rolin kryesor. I dërguari i Allahut në një hadith tregon se Allahu thot: çdo vepër është e njeriut me përjashtim të agjerimit, ai është i imi dhe unë shpërblej për të. Pastaj të agjeroj me niyet të pastër, duke mos pasur për qëllim ndonjë përfitim tjetër përveç asaj për të arritur kënaqësinë e Allahu Gjeleshanuhu. Pastaj, përderisa ky muaj njihet edhe si muaj i Kur'anit, të shpeshtojmë leximin e Kur'anit, të bëjmë istikfar sa më shumë që është e mundur, të falim namazin në rregull dhe në kohën e vet. Pra, nga ky përshkrim që ne
që i bën muaj të Ramazanit, mund të themi se Ramazani së pari është muaj i largimit nga të këqijat dhe veprat e liga. Pastaj është muaj i agjërimit, muaj i Kur'anit, muaj i diturisë, muaj i lutjeve dhe ibadeteve të ndryshme, si dhe është muaj i fitoreve të mëdha për muslimanët. Ju falenderit e nderuar për këtë përshkrim. Lusim Allahun xhaleshanuhu që ashtu siç i përmendet edhe ju, t'i shfrytëzojmë të gjitha këto dimenzionet e këtij muaji të agjërimit. Atëherë, cili do të ishte mesazhi juaj për teleshikuesit tanë sa i përket agjërimit? Çfarë do të sugjeronit bashkëmoshatarët e juaj dhe ata të cilët na ndjekin? Sa i përket mesazhit për këtë muaj është se Ramazani fillimisht është më tepër se një muaj agjërim. Ai është një udhëtim shpirtëror, një mundësi për pastrimin e zemrave tona dhe forcimin e vlerave tona. Na mëson durimin dhe mshpërinë dhe solidaritetin me të tjerët. Uroj që ky muaj i agjërimit neve të na sjellë paqe, begati dhe dritë në jetën tonë, t'i marrim me vete mësimet e tij gjatë gjithë vitit, duke qenë më të mirë me veten, por edhe me njëri tjetrin. Le të mos e kufizojmë këtë frym vetëm për këtë ditë të bekuara, por ta mbajmë gjallë gjithmonë. Unë uroj që Ramazani të na afrojë sa më shumë me Allahun xhaleshanuhu, të kemi një agjërim sa më të lehtë dhe të pranuar inshallah. Nderuar, unë ju falenderoj që ishit pjesë e këtij emisioni. Atëherë, pa dashur që të humbim nga koha e juaj, kalojmë me Hafizen, pra me Sara Sadikin, me të cilën do të diskutojmë mbi agjërimin në aspektin shëndetësor. E nderuar, mirë se erdhët në TV Ikre. Mirë se ju gjeta. Atëherë, e nderuar, fillimisht mund të na thoni se çfarë është agjërimi në aspektin mjekësor apo shëndetësor dhe si ndikon ai tek shëndeti i njeriut? Eudhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Falenderimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut, salavatet dhe selamet qofshin mbi Muhammedin a.s., mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata dhe ne që ndjekim rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Së pari falenderoj Allahun që gjendemi sot këtu dhe së dyti ju falenderoj juve që më përzgjodhët mua për të bashkëbiseduar në lidhje me këtë temë. Faleminderit, kënaqësia ishte jone. Shpresoj që me këtë temë të jem sa më e qartë për shikuesit. Përveç se agjërimi bën pjesë të një prej 5 kushteve të Islamit, agjërimi gjithashtu është një ndër ruajtësit më të mirë të shëndetit. Hipotetikisht, njeriu mund të konsiderohet si një lloj makine dhe agjërimi është një lloj mirëmbajtje vjetore e tij, me të cilën e bën funksionimin më të mirë të tij. Njeriu si krijesë, si qenie është krijuar prej 2 komponentëve kryesor, komponenti trupor fizik dhe komponenti shpirtëror ose psiqik. Për të pasur një jetë sa më të mirë, qoftë individuale, por qoftë shoqërore, patjetër është që këto 2 komponent kryesor të jenë sa më të ekuilibruar njëri me tjetrin. Me argumente shumë të qarta shkencore kemi se gjitha obligimet cilat na janë bërë neve nga ana e Allahut, të gjitha këto obligime na sjellin neve benefite, mirësie, padyshim se edhe dobi. Nga aspekti shkencor, shëndetësor, agjërimi mund të konsiderohet si një lloj diete, me cilën ne bëjmë abstenimin e marrjes së materieve ushqyese në organizmin tonë për një periudhë kohore të caktuar. Agjërimi është ruajtësi më i mirë i shëndetit tonë. Ai ripërtërin trupin tonë, gjithashtu bën edhe përmirësimin e gjendjes së çdo organi në trupin tonë. Në Islam nuk është kaq e thjeshtë, për faktin se në Islam janë të ndërlidhura të 2 komponentët e njeriut, edhe komponenti trupor fizik, po ashtu edhe komponenti psiqik edhe shpirtëror. Dhe në këtë rast bëhet agjërimi edhe nga ana e shpirtit të njeriut, nga zemra, por edhe nga organet tjera, siç janë mendja, goja, veshi edhe organet tjera. Nga studimet të shumta edhe nga studiues dhe specialistë të shumtë të fushave të ndryshme, kemi ardhur deri aty se me të vërtet agjërimi nuk ka qelisë në trup në të cilin nuk ndikon. Nëse cekim qysh nga historia, mund të themi se njeriu qysh nga krijimi i tij ka filluar të agjëroj. Kjo varësisht se a ka agjëruar për të kryer obligimin ndaj Zotit të tij apo thjesht për të ruajtur shëndetin e tij. Këtë kemi si koncepte edhe nga shumë mjekë të ndryshëm, cilët i njohim botërisht dhe janë të famshëm. Një prej tyre është edhe Davor Perinović, i cili është një mjek i famshëm kroat.
gjithashtu një mjek i famshëm gjerman, i cili është Heinz Hillman. Të gjithë këto, duke përfshirë edhe Sokratin, Hipokratin, edhe Galenin, kanë agjeruar, mirë për në rrethana të ndryshme në cilët janë gjendur. Në forma të ndryshme. Në lidhje këto dietar, këto mjek kanë dhënë edhe konstantimet e tyre. Doktori i famshëm amerikan Alex Carrel, gjithashtu i cili ka fituar çmimin Nobel në vitin 1940 në mjekësi, ka thënë se me të vërtet agjerimi ka një rëndësi të madhe, për faktin se ai e ripërtërin trupin e njeriut dhe disi njeriu pas agjerimit e vëren se si pastrohet shpirti i tij, se si pastrohet trupi i tij. Gjithashtu hiqet masa dhjamore dhe masat yndyrore në trupin e tij. Gjithashtu kemi edhe një doktor të famshëm turk i quajtur si Erhat, i cili thotë se me njëherë pas 21 ditësh agjerim, njeriu e ndjen funksionin mental më të mirë. Gjithashtu Heinz Hillman, një mjek i famshëm gjerman, thotë se ne me zhvillimin e shumë të teknologjisë, me zhvillimin e mjekësisë, disi e kemi harruar metodën e cila është një ndër metodat më të mira dhe më efikase për ruajtjen e shëndetit. Dhe kjo metodë padyshim se është metoda e agjerimit. Nga kjo e cila ceka deri tash, ja vlen të përmendi se qysh nga historia asnjë mjek, asnjë specialist nuk e ka hedhur asnjëherë poshtë metodën e agjerimit i cili bën ruajtjen e shëndetit të njeriut. Ashtu siç përmenda edhe më lart se agjerimi është një metodë e cila bën përmirësimin e gjendjes së çdo organi në trupin e njeriut, ja vlen të potencoj pak se cilët janë këto organe dhe shkurtimisht se si ndikon agjerimi te këto. Agjerimi ndikon pozitivisht tek sëmundjet e zemrës. Kjo për faktin se gjatë ditës së agjerimit zemra kursen rreth 14.000 rrahje të zemrës. Zemra punon me materjet tona ushqyese në trupin ton. Mirë po gjatë agjerimit, kur ne vetëse nuk futim më materje ushqyese në organizëm, ajo punon me rezervat tona. Për këtë shkak edhe agjerimi i jep efikasitet në punë zemrës. Kjo ndodh edhe në shumë organe tjera, siç janë edhe tek veshkët, edhe tek mëlçia, po edhe tek organe tjera. Do doja më shumë të ndalem tek sëmundjet kancerogjene dhe ndikimi që ka agjerimi tek këto sëmundje. Për faktin se kohëve të fundit shohim se shumica e popullsisë ankohen dhe janë të diagnostifikuar me këto lloj sëmundje. Për këtë fakt, agjerimi është ai i cili është si preventiv për këto lloj sëmundjesh, se me zvogëlimin e masave ushqyese, me materjet ushqyese më pak cilët ne i futim gjatë ditës së agjerimit në organizmin ton, disi bëhet edhe shkatërimi i qelizave kancerogjene në trupin ton. Agjerimi gjithashtu ndikon pozitivisht edhe tek personat me tension të lartë të gjakut, ndihmon edhe tek personat me diabet, ndihmon edhe tek personat me reumatizëm, ndihmon edhe tek personat me depresion, tek personat cilën vuajnë nga Parkinsoni, po ashtu edhe nga Alzheimeri. Gjithashtu, agjerimi mund të konsiderohet si një lloj psikoterapie. Këtë kemi edhe si argument nga Martin Kojo, i cili është një pse psikoterapeutëve më të mirë botror, i cili ka thënë, unë jap një rëndësi të madhe agjerimit, i jap një rëndësi të madhe kësaj diete shkencore dhe mjekësore, i cili disi e largon njeriu nga lidhjet materiale dhe e lidh atë në harmoni me sferat shpirtërore. Gjithashtu, për vetë se ti cek këto, ja vlen të cek se agjerimi gjithashtu e ushqen edhe e bën më elastik trurin për kujtimet. Gjithashtu e lidh njeriu me kujtimet e tij, e bën atë më të dobishëm, e bën atë më të lumtur dhe më të gëzueshëm. Dhe padyshim se duhet të cek hadithin e Muhamedit alayhis salam, i cili thotë se muslimani ka dy gëzime. Gëzimi i parë është në iftar dhe gëzimi i dytë është në takimin me Allahun. Vlera e agjerimit në aspektin shkencor është shumë e madhe, kështu që ne asnjëherë nuk mundim të flasim e duhet ende më shumë. Për këtë shkak, ai me të vërtetë është mjeku natyral i cili na shoron neve. Ja vlen të cek si përfundim të temës time hadithin e Muhamedit alayhis salam, i cili thotë: agjeroni që të shëroheni, agjeroni që të jeni të shëndetshëm. Tesumu tasihu. Agjeroni që të shëroheni dhe të gjeni shëndet. Unë edhe në fund do ta shtoj edhe një fjalë, ndoshta nuk e gaboj, të Bernard Shaw, i cili thotë agjerimi është operacion pathik. Ju falenderoj e nderuar për këtë përshkrim. Cili do të ishte mesazhi juaj për ata të cilët na ndjekin? Mesazhi im do ishte në formën e një kurioziteti. Ashtu siç e dim, qelizat e bardha të gjakut janë komponent kryesor i sistemit ton imunitar. Dhe nëse ne vërtetojmë, është e vërtetuar shkencëtarisht se me një ditë agjerim, ne thjesht e mbrojmë veten tonë për 10 ditë. Dhe
trupi jonë gjeneron qelizat të bardha të gjakut që na mbron neve për 10 ditë. Me qenë se e bëjmë një matematik, viti honor ka 355-356 ditë, kështu që ne për një vit neve na duhen 36 ditë agjerim, në mënyrë që të mbrojmë veten tonë për një vit të tërë. Ne e kemi muajin e Ramazanit, I cili është 30 ditë, po ashtu edhe 6 ditë nga muaji Sheval. Dhe në këtë rast ne gjenerojmë aq shumë qelizat bardha të gjakut që na mbrojnë për tërë vitin. E kjo është se feja jonë vërtet është e bukur. E me këtë dëshiroj të gjithë shikuesve t'ju uroj agjerim të lehtë edhe të pranuar. Të nderuara, unë ju falenderoj që ishit pjesë e këtij emisioni. Lutë Allahun xhaleshanu t'ju jep shëndet, mirësi dhe suksese në studimet e juaja. Inshallah do të kemi mundësinë edhe tema tjera të ndryshme të diskutojmë edhe jashtë Ramazanit. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen e juaj këtu në TV Ikre. Ju falenderit edhe juve. Falenderit. Atëherë, të nderuar shikues, ne jemi në fund të këtij emisionit. Ju falenderojmë që kishit durim të jeni bashkë me ne deri këtu. Takohemi sërish në emisionin tjetër të radhës. Qofshin në mbrojtjen e Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.